Edhe që do të flasim pa tjetër për atë që fëmije tanë një farë mënyre po armatosën me armë nga më të ndryshmet, nga po na vinë këto armë, pse fëmije tanë ndjejnë nevojën që të kenë armë të ftohtë ta me vete. Raportet e policisë na flasim për një numër goxhat madhë të raseve ku kemi përdorim të armëve nga të rinjë tanë, nga fëmije tanë me tekst të veçanë, duke fillu nga shkolla fillore, më pas edhe në shkollën e mesme, patëm rasin e Ferizajt ku policia arriti të konfiskante armë të natyrave të ndryshme, më pas edhe armë zjari, kishim për fatë keq edhe rastin në qytetin e Mitrovicës, dhe rastet të kësaj natyre ka në vazhdimësi në vendin ton, dhe kjo është një gjë për të ardhur keq, një gjë të cilën do duhet ta diskutonim që të gjithë, duke u nisur nga familjet tona e deri tek televizionet, sikur kjo që ne po e bëjmë sot, ne e kishim planifikuar që patjetër të kishim një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Besnik Dragusha, që është kryetari i Këshillit të Prindërve të Kosovës. Dhe Gimi do të vazhdoj edhe më tej të provoj të komunikoj me të. Zotri Afrim Dervishi na ka mbet në komunikacion, si duket e ka të pamundur që të na lidhe të paktën në Viber, por jam e lumtur që me ne sot është sociologu Ragi Fetau, me cilin patjetër që do ta diskutojmë këtë temë. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne nderuar. Faleminderit për ftesën. Kemi kaq shumë raste konkrete të dhunës ose incidenteve ku fëmijët janë të përfshirë në konfliktet ku vjen deri te përdorja e armëve të ftohta. Një rast konkret e patëm sot në qytetin e Mitrovicës. Cila është nevoja fëmijëve tanë? Pse është kjo dëshirë, kjo nevojë, ky pasion, unë do të thoja, për të pasur armë me vete? E ndjejnë fëmijët tanë veten më të sigurt kur kanë armë të tilla, apo çfarë është duke i shtyrë nga ajo që ju e shihni, nga këndi një sociologu, më intereson të di. Sipari, faleminderit. Nga këndvështrimi im profesional, mund të them se gjeneza e përdorimit të armëve nga të gjitha moshat në Kosovë, sidomos nga adoleshentët dhe të rinjtë përgjithsi, e gjejmë që në zanafillën e shoqërisë tonë tradicionale, ku në shoqërinë tonë tradicionale pra ishte një lloj tradite pra bartja armës, dhe ai cili kishte armë me vete ndihej më i sigurt dhe më burror. Mirë po, nëse në këndvështrimin e tanishëm mund të themi që bartja e armëve nga të rinj, nga adoleshentët, është më tepër një mendim i gabuar se sa që ofron ndonjë siguri ndaj të tjerëve, një siguri për veten, më thonë dhe të tjerët. Bartja e armëve pra është një problem shumë i madh tek ne, dhe me këtë duhet të mirën së pari familjet, e që familja është agjenci i pari socializimit individit, pra që familjet të mirën sa më tepër me fëmijët e tyre, që familjet e tyre ose përkatësisht prindet e tyre të mos u ofrojnë akses fëmijëve tek armët dhe të mos ju përcjellin atyre traditën e bartjes së armëve, sepse tani kemi shtet, kemi institucione, kemi polici, kemi shkolla, psikolog, të cilët i zgjidhin problemet në mënyrë më të lehtë, më të mirë dhe pa gjakdhëlje. Po, më intereson shumë të flasim edhe për ato që kjo që tashmë mund ta cilësojmë edhe si fenomen, ka një ndikim shumë të madh në mirëqenien e fëmijëve. Sepse sot fëmijët kanë qasje në lajme, kanë qasje në rjetë, gjithçka është në pah për të gjithë, pa marë parasysh moshën. Më intereson të di, si mendoni që ky fenomen ndikon në të pasurit siguri për këta fëmijë në momentin kur ata shkojnë në shkollë? Siguria e fëmijëve për fat keq akoma është e brisht, dhe në lidhje me këtë çështje duhet të punojmë të gjithë si shoqëri. Veçantisht që cika më herët familja është prindrit janë ata përgjegjësit, të cilët e marrin një fëmijë dhe e dërgojnë në shkollë, e përgatitin në mëngjes apo në mesditë për në shkollë, dhe natyrisht ata duhet të kujdesen dhe të kenë kontroll më të rrept nga për atë se çka ata bartin në çantat e tyre, në xhepat e tyre dhe me vete. Natyrisht se ka një ndikim negativ në sigurinë e nxënësve tek ne, mirë po nuk është ashtu e shprehur në masë të madhe, sepse të rinjt tani të gjithë agresivitetin e tyre e shpërfaqin natyrisht edhe për këto lojrat, të cilat janë
tani aktualisht. Po, do më përdorimi teknologjisë, mirë po, ajo mund të ndikoj pjesërisht në shpërfaqjen e agresivitetit të tyre në jetën reale, mirë po, për fat mirat e shuhin virtualisht se agresiviteti shkakton vetëm gjona negative, pra shkakton dhembje, shkakton plagë, shkakton derdhjet gjakut, në qoftë se mund ta them kështu, për shkak se edhe kjo ndikon, domethënë, në uljen e fenomeneve negative, pra edhe përdorimit të dhunës tek të ri. Po, patjetër që do të flasim për ndikimin e teknologjisë në krejt këtë gjë, por unë dua të mbes tek ajo që po e potencioni për të dytën herë më radhë, familja. Po jetojmë në një kohë kur për fat të keq nuk kemi kohë sa duhet për fëmijët tanë, ose më mirë të themi, nuk po gjejmë kohën që duhet për fëmijët tanë. Jemi rëmbyer nga puna, nga karriera, nga paraja, dhe sikur kemi haruar obligimet që kemi ndaj fëmijëve tanë. A mund të themi që ky është faktori kryesor që po vije deri në shfaqjen e kaq shumë rasteve të përdorimit të armëve, e më e keqja kur këto armë jo vetëm që mbahen me vete, po edhe vohen në aksion. Që qënë i përhapja fenomeneve negative të këtë rinjt, pra është pasuj direkt e kësaj që thatë potencuat edhe jo. Pra, mos pasja ku që të merim me fëmijët tonë, ipja e prindërve vetëm në pas punës dhe angazhimeve tjera dhe lënja anash, apo më njanimi e të rinjve dhe edukimit të fëmijëve të tyre, pra është një problematikë në vete cila duhet të studiu dhe duhet të analizu dhe konform analizave të nxjerrin rekomandime se çka do të bëjmë ne si shoqëni dhe si institucione në përgjithësi. Mirë po, është një shprehje që atë të cilën ti nuk e ruan ta merr tjetri. Dhe në këtë rast, në rastin e fëmijëve që janë më pjesa më e ndihshme e shoqërisë, pra, do të kemi kujtesë shumë të shtuar me ta dhe t'i lëmë anash të gjitha angazhimet të tjera, sepse du të kemi të qartë të ndërtojmë një familje të shëndosh, të rritim fëmijë të shëndosh dhe që do t'jenë të dobishëm për shoqërinë, apo të fokusohemi në angazhimet e tjera të jetës private dhe të ndërtojmë një familje nga e cila faktikisht mund të kenë pasoja e gjithë shoqëria. Dhe këtu duat të mbes, shpeshherë ka familje të cilat punojnë shumë e fëmijët e tyre, por rrethi në të cilin këta fëmijë rritet, pra shoqëria, është jo gjithmonë në përputhje me parimet që familja ka, pa marë parasysh asaj që ne bëjmë për fëmijët tanë në shkolla, hasin o dhunë, janë shumë të bullizuar, janë fenomene nga më të ndryshme të cilat bëjnë që këta fëmijë të vinë deri në një pikë dhe të shprehin krit këtë revoltën e tyre, ndoshta edhe duke përdorur armë. A mund themi që kjo është një tjetër arsye pse fëmijët tanë po e ndjejnë nevojën që të mbartin armë me vete? Pra, po flasim për bullizim, po flasim për shpeshherë dhe raje, për presion të vazhdueshëm dhe me tekst të veçantë për fat të keq nga bashkëmoshatarë të tyre. Shikoni, nga këndvështrimi profesional mund të them që fazat e rritjes e një individi dhe përgatitjes së tij për shoqërinë janë civilian, janë familja, shkolla, bashkëmoshatarët dhe rrethi shoqëror në cilën jeton. Pra, në këtë rast familja është baza kryesore për formimin e një individi, pastaj kalon tek zinxhiri i dytë, tek shkolla e dytë që është shkolla, në cilën një fëmijë merr bazat edukative arsimore dhe mëson sjelljet e tina se si ai të veproj me grupin, me individin dhe me shoqërinë. Dhe pastaj kemi bashkëmoshatarët, rrethi, pra si që e potencioni, një individet me cilët ai shoqërohet, me cilët, do më thonë, sjelljet, vepronjë, kryjnë aktivitete e tjera, dhe rrethi ku jeton ka shumë rëndësi, sepse individet të cilët jetojnë në një rreth të caktuar problematik natyrisht, se në një fazë apo në fazën tjetër do të shfaqen sjellja apo veprimet të tilla problematike. Në këtë rast, çka mund të bëjmë ne si shoqëri, është shumë e rëndësishme që shkolla të luaj funksionin e vetë edukativ arsimor, dhe përveç shkollës, pra institucionet të jenë në gjendje që të ofrojnë sa më shumë
aktivitete jashtë shkollore, aktivitete sportive, rekreative, e të cilat do të ndikonin në largimin e këtyre fenomeneve negative, pra si që janë përdorimi armëve e tjera. Më lejoni të them që është shumë e rëndësishme që secila komunë në kadrë të kompetencave të saj të ketë mundësi ose të investoj sa më tepër në fusha sportive, në fusha të cilat ju përgjigjen e lagjeve, zonave apo fshatrave të caktuara. Fëmijët do të mund të lirojnë energjinë që kanë. Ku fëmijët natyrisht do të mund të lirojnë energjinë dhe agresivitetin e mbledhur nga betoni dhe nga jeta e përgjithshme e rënd urbane. Apo ndoshta edhe nga fakti që fëmijët tanë po kalojnë një kohë të madhe në duke parë skena të dhunshme, duke bërë lojra të dhunshme dhe krejt këto nëpërmjet teknologjisë së fundit, ne kohëve të fundit pam se si njëra prej lojrave që është më e preferuar për fëmijët tanë, Roblox, po ndikon drejt për drejt në mishanin e fëmijëve tanë, po ndikon në agresivitetin e tyre, po ndikon ato që po e ndjejnë veten të lënanash, po e ndjejnë veten të humbur në këtë botë. Krejt kjo po na e sjell një ndjenjë jo të këndshme të fëmijët tanë e që më pas po lidhet me këtë agresivitetin që patëm. Edhe këtu prapë po vim në pyetje prindërit dhe kujdestarit e fëmijëve, të cilët duhet të jenë më të kujdesshëm me fëmijët, kur është fjala për përdorimin e lojra, kur është fjala për ne tham, në vazhdimësi shohim lajme për dhunë, në vazhdimësi shohim lajme për luftë, dhe duket sikur nuk i kursejmë fëmijët tanë derisa komentojmë edhe në familje një gjë të tillë. Shikoni, këto raste të dhunës dhe përdorimit të armëve mund të duhet ti potencojmë si raste individuale dhe në asnjë mënyrë nuk mund të përgjithsojmë si shoqëri. Mirë, po duhet kemi parasysh që jetojmë në një botë ku presioni social është shumë i lartë, ku presioni jashtëm, jeta e përditshme, siç i tham, angazhimet janë shumë të mëdha në atë mënyrë të cilat do të ndikojnë pra negativisht në formësimin e përgjithshëm individual. Ajo që ka mbetet barë kryesor natyrisht është familja, prindërve dhe kujdestarve të tyre, të cilët do të duhet të merreshin më tepër me fëmijët e tyre dhe do të duhet të merren në atë mënyrë që të mos i lejojnë ata të keq përdorin të tjerët. Pra, siç e tham edhe më herë, nëse ne nuk kujdesemi për ta, atëherë natyrisht do t'i takoj individet të cilët shpërfaqen vlera negative në shoqëri dhe do të merret me ta. Një gjë tjetër që sot po e diskutoni mes kolegëve është a janë të vetëdijshëm këta fëmijë për atë se si mbajtja e armëve të ftohta ka pasoja edhe ligjore për ta, që do të ndikojë në të ardhmen e tyre, në të themi në këtë pasqyrën që do t'i kërkohet qoftë për të bërë edhe një vizitë turistike dikun, sepse në momentin që futesh në sistem ti do të mbetesh aty. Një fëmijë i cili është adoleshent natyrisht se nuk parashikon problematikat dhe domosdoshmë sfidat të cilat mund tja shfaq përdorimi e armës, mirë po institucionet, shkolla, familja duhet të jenë më aktive në këtë aspekt dhe të informojnë ata dhe të njoftojnë ata që përdorimi e armës është vepër, pra është vepër e dënueshme me ligj, dhe përdorimi e armës shkakton pra dhimbje. Është shumë mirë që problemet e qasit, momentit, të zgjidhen përmes kompromiseve, përmes ndërmjetësimit dhe përmes raporteve ndërnjerëzore, se sa të marim dhe të përdorim armën, qoftë nxehtë, qoftë thatë, dhe të përfundojmë me një fatalitet, e që ky fatalitet natyrisht do të ketë pasoja me burgim të përjetshëm, dhe natyrisht që qëllimi i burgut është të risocializimi individ, mirë po pasojat për jetën e një individi që të kaloj jetën e tij në burg, atyre është se janë atë mëdhaja dhe kjo mund të dërgoj deri tek humbjen ose deri tek shuarjen e ëndrave të cilat mund të ketë një individ, një fëmijë apo një person i cili po flasim për një fazë ku nuk kemi të vetëdijshëm për atë çfarë bëjmë, por që pasoja do të na ndjekin patjetër nga pas. Çfarë do duhet të bënim si familje, si shoqëri, si shtet në këtë rast, zotri? Shikoni, e tham edhe më herët, prindrit e kanë barrën kryesore që duhet të merren më tepër me fëmijët, të gjejnë ku për gjithçka, pra të koordinojnë punën dhe angazhimin e tyre për kujdesin ndaj fëmijëve, e që është
elementare, pra planifikimi kohor, si për familie ashtu edhe për punë, e që në shumicën e raste fatkesisht është duke munguar. Elementi i dytë është shkolla, pra që shkolla të ketë, mundësi të jap informacione sa më të mëdha për fëmijët, të cilët janë problematik dhe për fëmijët në përgjithësi se çka shkakton përdorimi i mjeteve të ftohta. Elementi i tretë është kontrolla e vazhdueshme e prindërve si dhe e punonjësve të sigurisë në përshkolla, pra ndaj fëmijëve, e sidomos ndaj fëmijëve që janë potencial problematik. Elementi i katërt është natyrisht uniformimi i nxënësve në shkolla. Pra që një nxënës i shkollës teknike të mos ketë mundësi të shkojë dhe të shkaktojë problem në gjimnaz apo një edhe e kundërta, të bëhet uniformimi i dallueshëm i të gjithë nxënësve në nivel mendje, sepse kjo minimizon problemet ndërmjet nxënësve dhe përdorimin e armëve. Edhe ajo çka është më e rëndësishme, pra angazhimi më aktiv i psikologëve në përshkolla dhe në për institucione shkollore me fëmijët të cilët janë paraqitën se paraqitën sa kanë elemente delikuese. Ndoshta shumë e rëndësishme do të ishte edhe rritja e numrit të tyre, duke qenë se mirë, na ra mikrofoni, ambi mund të asistosh. Ndoshta shumë e rëndësishme kishte me qenë edhe rritja e numrit të psikologëve, pse jo edhe sociologëve në përshkolla, sepse kujtoj ditë më parë në qytetin e Gjakovës kishim këtë rast me lëndimin e vajzave për shkak të një nisme në TikTok. Ndoshta shumë e rëndësishme, e tha dhe drejtoresha, nuk mundet 800 dhënësa ti këshilloj, ti mbaj nëse mund të themi në mbikëqyrje, vetëm një psikolog dhe për fatë të keq kemi një numër, për fatë të keq, një numër të vogël të psikologve e të sociologve në shkolla, por një numër enorm të dhënësve në pra. Një me 800, po flasim, është numri i psikologëve dhe nxënësve në shkollat e caktuara, sepse në shkollat e tjera mund të shkojë edhe më shumë. Po si që potencum, pra kombinimi të gjitha elementeve, kontrolit, sigurisë nga një anë dhe marja aktive me ta në institucione branshëm, shkollor dhe rolin e psikologët në anën tjetër, natyrisht se do të ndikojnë pozitivisht në eliminimin e këti fenomeni të këni. Pra, edhe prindrit, ose këshili prindrëve, du të merë bivet e barën që i takan, që të jetë sa më aktiv, po natyrisht edhe institucionit dhe organizatat jo qeveritore du t'jenë më aktive në sensibilizimin e përgjithshëm të rinjve, pra për parandarimin e fenomeneve, pra këtyre fenomeneve negative në këtë rast përdorimi e armëve të ftohta dhe të nxehta nga adoleshentët. Përgjithsi kemi të gjithë nga pak, kështu që duhet të tregohemi të kujdes.